Gjatë kohës sa Kurti po fliste në qeveri, shefat e grupeve po mblidheshin në kryesinë e kuvendit. Aty diskutuan për pikat e rëndit të ditës, derisa u caktuan edhe dy seanca plenare për këtë javë. E vetmja që u deklarua për punën në kuvend ishte shefja grupit parlamentar të partisë në pushtet. Sa i përket krahasimeve me legjislaturat e mëhershme, ka përparim, ne nëse miratuim edhe 15 projekt ligje, dalim legjislatura me numrin më të madh të projekt ligjeve të miratuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës, por megjithatë ne nuk i kemi standarda ajo çfarë është bërë më herët. Me kusori Lilen jo, por me shefin e saj, u morën kolegët e deputetës nga partitë opozitare. Ju e sheni pra një kryeministri i cili del në preskonferencë i dëshpruar, në një konferencë ku tashmë i gjithë bota i ka faj, një kryeministri i cili i ka humbë rruga në bërë, një kryeministri i cili veç për agjendën zhvillimore të vendit vetë nuk fletë, E Besnik Tahiri nga AK, deklaratat e kryeministit të vendit drejtuar opozitës i quajti si humor. Kryeministri Kurti ka fillu të bëhet humorist. Ky asnjëherë nuk ka kujdes, as nuk ka pas kujdes për opozitën, e as që më zhditet le për opozitën e partive tjera, po për njerë që kanë mendim dryshe në partit tjetër, partineve. Pra ky... Gale DK, si zakonisht nuk e deklaruan për media pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë, duke zgjedhur sërish platformën e Facebookut si adresë për të bërë opozitarizëm. Ish kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti raportimin e Kurtit e ka quajtur vajtim dhe dëshmi e paaftësisë për të udhëhequr dialogun.